Jepi, jepi, edhe pak, edhe pak. Shtyje, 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 shtyje. Yes, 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 yes. Yes. Yes, baby, bravo. Zamën t'kom, t'kom zamën. Hej, son vera, mirë se erdhi prapë edhe me një video. A demi knej, okej, son vera, nëse doni me pa më shumë video opi me, atëherë ju dini çka doni me bo. Shkoni bani një like me në rani që të video. I keni 5 sekonda, 1, 2, 3, 4, 5, opa. Nëse ke bo like, mirë se erdhe në Somber Family. Kështu që son vera, sot jena prapë në Skin Club. Për momentin i kena 515 dolar. Jo, 500 dolar e 15 cent. Nëse son vera, po shte keni linkin dhe thët nëse doni me mor 10% bonus në qëtë website në çdo depozit që e boni. Kështu që shkoni po në description, përdoreni linkin tema dhe merrni 10% bonus në çdo depozit që e boni. Edhe sombera ju kisha lut me hi të LF grupi jam. Do të të LF grupi është një social media për gaming. Mund është me thonë social media për gaming, që është bashkëpunim mes LF-it edhe Skin Club-it. Kështu që është hajdeni që tu bashkan gjitë unin që të komunitet. Për momentin veç 2 veta e në bashkan gjitë, për shkak se video në kalume kom haru me qit linkin post në description. E që tare kom me qit linkin post, hajdeni gjithë këtu. Edhe po muni me gjithë teammatesa, do të të njerës që me lujt bashk me juve CSGO apo në loj tjetër, PUBG e Sanavane. Kështu që sëmbera, hala vlen edhe që ajo e Karigonit. Dhe thët nëse do një mjau qu klipsat Karigonit, mjau bo react klipsat e juve, edhe ju me fitu për shambull qmime 200-300 dolar. A përden, kështu që për sëmbera, mës volim shumë edhe son të janisim me kejsin Easy Business. Edhe pihopëm 5 Easy Business që kushtojnë 9 dolar. Edhe komplet që kjo i bjen 45 dolar. Edhe ju kërkoj folje për momentin knusi i kojshis. O tu ma bo bajat jetën, se është puna që është gogja von tash nejse së është von është gogja herët. është mëngjes edhe për shato është. Po, tu ma bo, tu ma zio vjetën. Shumë nice, dora e parë nuk na ka dal kur gjo. Po, nuk prish pun. Knus mshele gojen t'lutna. Nuk prish pun. Na shkojmë që to e qesëm direkt në upgrade. Po, qysh pa muni me po direkt pe qesëm në upgrade. Amo, a jem të dosht me fitu për shamull që ta orë mune? Jo. A i shkon ma mirë unë mja fut 5x edhe me provu fatin. I shkon shumë ma nice me provu fatin, po thëm. Edhe, o të ma bo me sy, jepi. Oh my god, oh my god, oh my god, jepi, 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 jepi. Edhe pa, klutna, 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 klutna. Për pak! Shumë pak e! Ah, jetë e jetë. Ah, jetë e jetë. A din që asë sëmbera, unë e thëmë që dorën e parë nuk kena pas shumë fat, po tash kena me pas fat me 175 dolar, bro! Jo, apë më 5 Steel Samurai cases edhe tash kanë me na qëllu ose dorëzat ose knife-i. Këshyrë një sëmbera, ose dorëzat ose knife-i, ose dorëzat ose knife-i! Qyre nalë dorëzat, bro, 153 euro. Veç pak, sa i kena shtina? Spëdia është dorë e mirë. Pret, pret, sa i kena shti veç një sekund? Ja, pas kam i hinë minus. Pas kam i hinë minus. Nese, nuk prish pun, shkojna në upgrade, edhe i qesëm kejt që to në upgrade. Mja bo 2x, jo, pë thëm, pja bojna 1.5x. Pja fus që shtu, jo s'pja fus që shtu, pelo që shtu, edhe tash ko me fitu. T'lut na thujem që ko me fitu. Jepi, jepi, edhe pak, shtyje, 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 shtyje. Yes, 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 baby, bravo. Zamën t'kom, t'kom zamën. Tash ti qët knife që e kena, nice stripe. Nuk është ko me dit far knife-i. Ishko nice me qit që to prap në upgrade. Edhe për qa me shku, a me shku për qëtë sen? A me shku për fejdin? Navaja knife fade. Po, shkojna për fejdin, burda. Olin, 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 olin. Du me thy rekordin që e kom qëtë website. Ta shkom ju kalzu se fa rekordi. Jepi, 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 jepi. U desh në onën tjetër. U desh në onën tjetër. Që tash ju kalzoj fa rekordit jam? Që kur të shkon top rushes edhe bloggers kur shkon, kush ju del të dheqi? Kush ju del të dheqi? Sombera dem 665-shi! Une vlaqko! Unë dhe thë që pe 400 dolar knife-it i kombo 1914 dolar. Nejse, jena konë bashkë me Alin.
Përsa për 2 lëvizje, për 2 lëvizje kena nxjerrë çet knife. E që kyve që ja ka nis me çmim matult është që tu, të nash Lukas Roni. O, ja pas kanë zonë venin dikush Ronit, bro. Ha, anashta u ka hek, jo Dragon Lore. U, kanë orë tjerë, bruda. Roni pa afrote une. Duna me hy punë të nalti, du me nxjerë dishka matë madhe. Kjo normal, kjo kur zhën nuk është adin që po hypim listë të naltë, qaj është ma shumë veç sa për flex, a për din, adhun për du me bo flex. Shkojna me Hanami, pes Hanami piqelim, pes Hanami të bëjnë 150 dolar. Shkojmë hopim kejsa me 150 dolar, adhe tashti ka me na qëllu që kjo naifi. Slaughter knife-i ka me na qëllu dja. Qënin, e sombera, knife ka me më qëllu, dorzat për pak e në të më qëllu, dorzat për pak edhe knife-i ke të më qëllu, 16 dolar jena në plus. Na mujna mi shi që to, po pishesëm, edhe tash për momentin sa i kena, prapi kena qatë sa i patën parzit, po një 6 dolar ma shumë, tashti ka me më qëllu knife-i, bro. Tash ka me më qëllu knife-i, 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 knife-i ka me më qëllu, qënin, knife-i, knife, knife, knife. Pes më në gjesi. S'kena pas fatin që dorë. Veç pak. Jo jo. Glows, shkojna për glows. Hit, shit, shit, s'jom t'u menu u deshonën tjetër me qit. Tash si për shër del që tonë. Këshyni, jepi, jepi, t'lutna. Baby, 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 t'kom bep. Bep, t'kom, bep, t'kom, bep, t'kom, bep, t'kom. Pes. Bro! Apo mund më nëllë vlaqko se jëmë të hupë kështu para dhe ti kukuriku kukuriku të më bë. Nuk kam lenë me inqizu. U, s'pas kam i pare. S'kena pare, sombera. Shkojmë me bë pak ma shumë pare. I hapëm 5 qësishne. Për 4, zdi sa ke. Harova tash sa ke. Tash kena me nxjerë profit, sombera. Kena me nxjerë profit edhe kena me hi në paket madhe. Mabre. 27 upgrade. Oh, qao kjo dorë. S'pas na lu menqëm. Aty keq kom reziku, desht me shit atë knife edhe me qel ma shumë paketa. Se nëse qel ma shumë paketa, normal që ki ma shumë shonca. Tashti qëtan, se porzit nuk më ka qëllu, tashti ka me më qëllu në të qëtan. Këshyni sombera. Hajde, mësëm thuaj. Mësëm thuj. Kuku! U desht onën tjetër. Ndodh ka në herë, s'po thëm jo ndodh, ja, atë në paket nuk hina 35 mobe, bro. 3 copa, s'po s'kam asë për 3 copa, hajde 2 copa, 2 copa, tashti me 2 copa kam e më qëllu knife. Me 2 copa kam e më qëllu knife, bro, 2-3 herë e pash knife-in, dorzat, dorzat, lutna dorzat, dorzat, dorzat për pak, bre. 78, mobre. Get, futja get, veç pak, jena bo level up. Veç një sekund, ku janë free prizes? Get price, level 10. A e mura këton? Nejse. Veç pak, qa kom kënena? Që të dyja ti kom. Nice USB. Adin qa, pi qesëm në upgrade, adhe tashti nuk pi luj hiq, se që tan kanë me dol, dy pi afus për me nxerë që të good knife, adhe good knife i ka me nara. Këshurën e tashtë sëmbera, all in i kena hi, bro. Nalu. Jepi. Shko ma nalt. Shko ma nalt. Shko ma nalt. Prapu dhe shtonën tjetër. 29. Shkojmë njerë me free cases. Këto porzit e kom hop. Shkojmë na me qëto level 40. Ishola na qëllo nice and nice qëtu. Ha, na vaja knife me më qëllu bruda tranona. Jo, që e thash. Ka në herë pi thëm që të fjallë, me shpresën që mësë më mdel na i në, a vëdën, na i nëjësën gogjat mirë, a më... Pëndot, që ajo ka herë, a din, që është ka mdel? Nuk ndodhë, bro, a din, ta shti që të të level 20-qit nuk jonë ku me di qa. Sombera, për momentin, nuk e kom asë një efekt në mikrofon. Dhe të mikrofoni për momentin është që shopi fabrike, aden.
qashtu, kur fare efekti, edhe kalzomni, apo njët mirë që shtu mikrofoni, ati maj gjitha ato efektet që i kom edhe në videot të tjera. Kështu që shënoni poshtë në komente e kalzomni qa me bo. Ku, kena ra keq, bro. Keq, kena ra. Kena ra keq, shumë keq kom shku sot. Kom bo gogja gabime. Ajde, ajde, duhem i mundzjer, bro. Sombera, duhem i mundzjer, ja fus upgrade all, këshyrni sombera, pi ja fus upgrade all, e kom paqare për mundzjer. Kam e më qëllu, këshyrni, majenin men, që tash që kam e më qëllu, jepi. Jepi, bro, pse, venin e njejt, bro! Veç t'ja kisha bo rotate m'kish qëllu. Mo, be vlo. Mo. 17 dolar, adin qa një easy business pe qelim. Hajde, easy business, hajde, hajde. Hajde, t'lutna, t'lutna. Hajde, jepëm najsen, jepëm najsen. Hajde, hajde. Dhe jem prës, come on, man. Pse? Adin qa, sombera. Kam e më qëllu tash, tash kam e më qëllu. Tash jëm të e provun që ton tjetër. Qofëm që ton tjetër a kam e dal. Tash që ton om del. Për nejse prap së më kish rase në gjysa. Edhe 8 euro të funit, bro. Kuku, veç pak, që, 7 e gjys. Ketë parët i hupëm. Shumë bukur. Sha me bo sombera, do dhe dhe kjo najhere. Hajtë se me kredi e paguina kredin. Hina në kredi për me pagu kredin. E shkojmë pes. Ja me nxjerë dishka, ja s'kena me nxjerë kurgjo. Ja dishka të qartë, ja kurgjo. Ja dishka, ja kurgjo. Tash kam e më qëllu. Bravo bre, bravo. Për sene tjera nuk për më qëllon, për që to për më qëllon. Hajde të provojna që to a mujna me që deri 100 dolar. Hajde, upgrade pja fus është, deshtë anën tjetër. Tash kam unolla anën tjetër, bro. Kime po që kam unolla anën tjetër. Jepi, që a thash, në zemër i nollet. I nollet në zemën. Bravo be Adem, e po të qatë shansë. 86 cent, shka me bo. As për dy qësish në skena. Hajt një qësish në peqelim kur në qëllon të ashti njo në iri. Adhe kjo me në qëllu, shka në nëzirë pi krize? Nuk në nëzirë pi krize, po ma mirë. Dishka se kur gjo. A jeni të e një knusin veç? A jeni të e një knusin? Sombera, unë jam të shku full psycho mod. 20x pja boj. Ajde, këshuni tash kur të më qëllon. Është 4%. 4% në shansa me më qëllu. Bro, mësë më thuj. Jepi, mësë më thuj. Ja. A dhe anën tjetër të kisha provu kur zhës kishë ndodh. Nejse sombera, poshtë të keni linkin dhe thët nëse doni me mor 10% bonus në qëtë website në çdo depozit që e boni. Kështu që shkoni poshtë në description, përdoreni linkin tema dhe merni 10% bonus në çdo depozit që e boni. Kështu që sombera, për momentin pju thëm edhe një herë, shkoni poshtë në description, përdoreni kodin tam. Sa për momentin na i hupëm 500 dolar, shumë mirë. Edhe po, përdoreni linkin tam dhe shta mju thonë. Edhe hini që tu në qëtë aplikacion dhe të të registrohuni. Bohuni sajnime sa në vane se qashtu më njëmoni muë. Ade mi knej shumë. Kështu që sombera, faimderi shumë që e shiku që të video, ju dua shumë sombera edhe. Bye bye. Bye-bye!